Loren Dobi dhe Sandrit Kocibeli, i pari administrator dhe i dyti specialist taksash në drejtorinë e borxhit në administrimin tatimor, janë shpallur në kërkim pas urdhër arrestit të firmosur nga prokuroria e Tiranës. Ata akuzohen se lëshonin fatura fiktive duke i shkaktuar shtetit shqiptar 1 milion euro dëm, teksa rezultoi nga hetimet se ishin të lidhur ngushtë me subjektin fiktiv Aldor. Nga analizimit e studimit të dhënave të shoqërive objekt hetimi rezulton se ata kanë funksionuar si furnizues, të cilët kanë lëshuar fatura fiktive duke mos kryer asnjë blerje dhe duke mos ushtruar në asnjë moment aktivitet ligjor. Faturat fiktive janë injektuar në mënyrë direkte në shoqëri tregtare që operojnë në fusha të ndryshme. Në vlerën totale, prej 320 milionë 608 mijë lekë është duke shkaktuar shtetit një dëm financiar në TVSH dhe tatim fitimi afërsisht 1 milion euro. Kocibeli dhe Dobi akuzohen për skem mashtrimi në lidhje me TVSH-n e kryer në bashkëpunim. Gjithashtu dyshohet se në këtë skem kriminale mashtrimi janë të përfshirë dhe persona e subjekte të tjera si dhe funksionarë të administratës shtetërore, për të cilët vazhdojnë hetimet dhe veprimet procedurale për të dokumentuar të gjithë veprimtarinë kriminale. Data e regjistrimit të kompanisë Aldor është 2/5/2023, ndërsa pasqyron si objekt të punës së saj punime të specializuara ndërtimi, transport materiale, ndërtimi, import-eksport brenda dhe jashtë vendit, kultivim bimësh medicinale dhe artikuj të ndryshëm, teksa në ekstraktin e saj janë të regjistruara shumë pak të dhëna.